po të rindërtojmë ngjarjen. Por usta. Duke përshëndetur pranishmit, atëherë për ta nisur se si është zbuluar ky mekanizëm, s'po e them skandal. Atëherë, Ilir Thana bashkë me zyrtar publik nuk do ishte zbuluar kur nëse një bankë niveli 2 nuk do kishte bërë kallëzim penal. Ilir Thana, teksa merrte miliona lekë nga buxheti i shtetit, kishte lënë pa paguar një kredi. Banka niveli 2 bën kallëzim penal. Aty rezulton që në llogarinë e Ilir Thanës kalojnë 50 milion lekë tre ose 500 milion lekë vjetra, nga cilat 280 milion janë tërhequr dhe janë shpërndar para vitit 3. 220 milion janë llogari, janë sekuestruar. Fatura totale është 1.2 milion euro. Sekretari i përgjithshëm që thot zoti Sedara, si ka një shkresë mbi tavolinë nga vartësia e tij, një drejtoreshe e Ministrisë së Financave, e cila i thot: "I nderuar, nuk mund ta kompensojmë sepse kemi kompensuar një herë dhe është shkelë ligji. Duhet njoftohet me njëherë avokatura e shtetit dhe prokuroria pasi kërkojnë dëmshpërblim për një gjë që kemi dëmshpërblyer." E kanë pezulluar procedurën një javë dhe e kanë rinisur para vitit 3. Pra, sekretari i përgjithshëm nuk është se nuk e ka ditur, do se është prokurori. Ka qenë i lajmëruar, ka qenë i lajmëruar dhe para lajmëruar për këtë. Ka një shkresë mbi tavolinë ku vartësia e vet i thotë: "I nderuar zoti Gjikuta, nuk mund ta vazhdojmë këtë procedurë kompensimi financiar pasi e kemi bërë një herë." Po çfarë ndodh? Nëse zoti Sidara si thotë që çdo shkresë merret e mirë, atëherë këta ndoshta do ta marrë spaku dhe me shumë siguri këtë çështje do ta marrë spaku pasi kemi të bëjmë me zyrtar të lartë një niveli siç është sekretari i përgjithshëm. Gjithsesi do shohim. Hetim prokurorisë Tiranës aty përfshin nuk kam përfunduar, ka dhe njësh prokuror i cili është pjesë e kësaj skeme. Dhe zotria Ilir Thana e njeh shumë mirë këtë mekanizëm sepse ka qenë vetë pjesë e stafit, ka qenë pjesë edhe e agjencisë qeveritare të objekteve aty ku ai ka privatizuar 92-shin. Dhe ai ka humbur gjyqin dhe ai nuk ka marrë kompensim 1.2 milion euro për sa i përket vlerës së inflacionit, sepse ai 100 lekë treja vlerë pra 1 milion lekë vjetra në 92-shin nuk bën 1 milion euro në 2022-shin. Zoti Sedarasi dhe në studio duhet ta njohin më mirë ekonomistë se sa nuk e tham kështu koleg. Ai ka bën 1 milion të vjetra dhe ka një rivlerësim të përmbarimit. Ka marrë 1.2 milion. Ma nxjerrni. Ai ma tregoni pak rivlerësimin që ka për përmbarimit. Zoti Gjokuta i ka pranuar kompensim për objektin që ai e kishte humbur me vendim gjykate. Dhe ky objekt për bjenin ndoshta e studios mbase mund ta di, ndodhet pikërisht në qendër të qytetit pas kryeministrisë, pas tek godina ish godina e statit apo aty ku është takshi sot. Kjo është arsyeja që vlera ka dalë kaq e madhe, por 1 milion lekë vjetra apo 100 milion lekë, 100 mijë lekë të reja 92-shin nuk bëjnë 2022-shin 1.2 milion euro. Dhe dëmi nuk më ke kuptuar, nuk sa 1.2, do të ishte 1.2 nëse do të kalonte gjithë transaksionin, ka kaluar 500 milion transaksioni. Mos e keq përdorat e këtë tashmë. Kanë avulluar dhe prokuroria ka sekuestruar. Mos e keq përdor atë që thash unë, nuk thash atë. Tani po them. Jo, unë nuk keq përdor asgjë, jo po them, nuk ka ditur asgjë. Ai ka ditur se ka pasur një shkresë mbi tavolinë. Ai keni shkresën e zyrës përmbarimit së titullit ekzekutiv. Ma tregoni shkresën dhe ti të themu se çka ka ndodhur. Shkresën e zyrës përmbarimit mbi atë bazë. Kërkoni institucionit Ministrisë Financave. Jo, kam si të kërkoj, ju e kanë lexuar dosjen prokurorisë. Unë komentoj, ju jetoni, ju që jetoni kërkojeni. Se ju duhet në momentin që jetoni dhe thoni ti të arrestohet për këtë arsye, duhet të kërkoni dokumentacionin për në momentin që shikoni zyrtar të lartë. Në momentin që shikoni shkresën e zyrës përmbarimit dhe ju e keni te shkresa e prokurorit. Zyra e përmbarimit ka kërkuar tek zoti Gjokutaj të kompensohet për godinën që kishte humbur me vendim gjykate. Nuk ka kërkuar të kompensohet për inflacionin. Sa është vlera që ka kërkuar? Sa është vlera që ka kërkuar zyra e përmbarimit për herë të fundit, për këtë shkresë tonë? Sa është vlera? 800 milion lekë vjetra. Sa është vlera? 800 milion lekë vjetra. 820 është gjithsej. Kjo është vlera që ka qenë më përpara X. 810, unë ju e dini 810. Vartësia i thotë zotit Gjokutaj, mos e kalo sepse e kemi kompensuar një objektin. Dhe kjo është arsyeja që vartësia nuk është arrestuar. Prokurori çështë se ka nisur hetimin. Atëherë, ti mos përndajmë, ju lutem se duhet kuptohen teleshikuesit. Përpara se ta vazhdoj ti kia, një pyetje. Ju thatë është i përfshirë një ish prokuror. Për kë bëhet fjalë dhe cili është roli në këtë çështje? Është një ish prokuror i cili është pjesë administratës Ministrisë Financave sot. Hetimet janë të hapura, do vazhdojnë momentin që do të ketë një finalizim, atëherë do të bëhet. Çfarë roli ka pasur këtë çështje? Çfarë roli ka pasur këtë çështje ish prokurori? Roli të gjithë bashkë është përdorimi i detyrës dhe vjen e parave nga buxheti i shtetit. Prokurorin, s'ka asnjë lidhje ai prokuror që është punon një sot. Nuk ka lidhje me çështjen. Nuk ka lidhje me çështjen. Absolutisht. Okej, çështje tjetër. Kiki apo pyetje?
Ajo. Çfarë ka të paqartë për ty? Shiko,